Një person ka vdekur sot në grabanicë të Klinës pasi nuk ka mundur të mbijetoj plagëve të marra pas rrëzimit nga një objekt. Nga policia e Kosovës kanë konfirmuar se viktima ka vdekur në vendin e ngjarjes pasi ka rënë nga kati i tretë i objektit ku po punonte. Mjekët kanë konstatuar vdekjen e tij dhe njësit kompetente janë në vendin e ngjarjes, ka thënë Fadil Gashi, zëdhënës i policisë së Kosovës për rajonin e PS. Rasti është duke u hetuar.